Për 6 vite, edhe kur është mbajt seanca soleme për shpalljen e pavarësisë të Kosovës, Kuvendin e Republikës së Kosovës, Albin Kurti dhe Vjosa Osmani nuk e kanë përmendur emrin e Hashim Thaçit, i cili është shpallësi i pavarësisë të Kosovës. A mundesh ti me fol për 28 nëntorin të vitit 1912 pa e përmend Ismail Qemalin? Thot, kjo ka ndodhë, kjo ka ndodhë. Dhe tani këta talibant, kjo garda revolucionare e Homeinit, rrjeteve sociale, këta që din vetëm me bo halakula talamula, njerëz analfabet, rrugaç, njerëz të cilët dalin me mëngjes të dehur nëpër Bahnhofe, në stacione, çohen e shajnë nëpër rrjete sociale. Këta nuk kanë logjikë njeriut. Dhe unë i flas gjithmonë kur prononcohem, unë i flas vetëm 3% shqiptarëve. Unë i flas atij 3% që e ka ndihmu luftën, atij 3% që ka qenë nëpër burgjet jugosllave, atij 3% që ka luftu, atij 3% që ka derdhë gjak për flamurin kuq e zi në Maqedoni, në Kosovë, në Shqipëri, në Mal të Zi, në Luginë të Preshevës. Atij 3% që e ka konsideruar të shenjtë gjuhën shqipe.